Rikthehemi në studio të dashur miq dhe siç u premtova që në nisje të emisionit që ne do kishim surprizat të ëmbla për gjithë ndjekësit që na ndjekin gjithmonë në çdo ditë të emisionit që ne transmetojmë dhe mbi të gjitha kërkojnë që ne të ftojmë personazhe interesante që të rinj i ndjekin dhe i duan pafund siç është Sardi që është sot me mua. Faleminderit që jemi ne. Faleminderit për ftesën edhe fjalët. Jo, mund të them që fakt mund të ketë qenë një ndër kërkesat që ne na vinë edhe në rrjetet sociale të emisionit dhe për hir të vërtetës je shumë i pëlqyer nga të rinj, kështu që bravo për këtë. Më vjen mirë, jam i lumtur që ka arritur deri në këtë pikë, domethënë që ti je edhe i kërkuar, sepse kjo është puna. Kjo është ajo çka ju synonoj. Patjetër. Një këngëtar, një jetë e përditshme i këngëtarit që nduket gjithmonë i zënë, si shkon përditshmëria e Sardit për gjithçka atë ndoshta duan ta dinë dhe ta njohin pak më tepër nga afër. Në përgjithësi e tillë është, jam i zënë, mundohem gjatë gjithë kohës që ta kemi një aktivitet. Për posta dhe pjesës që jam shumë gjumash edhe më pëlqen edhe shumë gjumi. Kështu që një pjesë të madhe ma merr edhe gjumi. Pjesën kryesore të ditës e shfrytëzoj me punët me cilat merrem, përgjithsisht në studio. Si po ndjeni tani me këtë periudhën e pandemisë, po merrni frymë ju këngëtarët pa kënduar plotësisht? Ka qenë vështirë do pak si situatë, kam përshtypjen që nuk keni qenë në koncerte, Jo, për mua ka qenë e njëjtë. Unë prej ka disa vite tashmë që nuk kam zgjedhur që të mos marr pjesë në live, sepse akoma nuk, ç'është e vërtetë, akoma nuk e kam atë stadin që të kem koncertet e mia, që mund të bëj një recital, kështu që fillimisht fillon nga live. Mënyra se si fillon një artist përballet me tregun. E kam provuar, kam kënduar edhe te këto live-et në kafenet përgjithsisht në Tiranë. Por ç'është e vërteta nuk është ajo që unë doja dhe zgjodha për një kohë tashmë besoj 4 ose 5 vitesh që të mos përfshihem akoma derisa të kem një repertor timin, sepse këndonim covera, ashtu siç ndodh. Kështu që mua nuk më ka prekur pandemia në këtë aspekt. E kam nisur pandeminë para 5 vitesh në këtë aspekt, kështu që jam okay. Për pjesën tjetër më ka ndihmuar sepse jam fokusuar më shumë në studio. Ke pasur më shumë kohë ndoshta. Po, edhe e tillë ka qenë. Domosdoshmërisht kanë ardhur edhe shumë projekte. Vërtet, këtë doja të thoja, në fakt kemi pasur disa projekte goxha të suksesshme, janë pëlqyer. Mund të them që mund t'i dëgjoj kudo në për kafene, teksa djemë dhe vajzat janë shumë të apasionuar. Si e ndjer me këto projekte që mua më duket sikur tani po ke një zhvillim më të madh, ndoshta sikur ke dalë më shumë në pa me çdo projekt. Është kjo një moment apo është ndoshta një vendim që duket kështu nga publiku? Jo, absolutisht është një moment. Jam i emocionuar për këtë, më pëlqen. Jam shumë i surprizuar se nuk kam pritur që të vi një sukses i tillë kaq shpejt. Kështu që më duhet të kap çik ritmin edhe të jap mbase çik më shumë forcë që të vi edhe më, pse jo edhe më in te kjo gjë, ja. Po jam i emocionuar përgjithsisht. Më shumë e këtë. Së fundit të pam edhe në festival ku je pozicionuar edhe me vendin e tretë që kam vendin e dytë. E dytë, më fal. Së mund ta. Vendin e dytë. Jo, s'mund ta lësh, ishte një lapsus i mi. Je pozicionuar me vendin e dytë edhe kam përshtypjen që ka qenë një gjë që nuk e di, e prisje, se gjithë normalisht përfitore shkojnë, por jo. E kam edhe kjo është nga ato gjërat që unë kam cituar shumë që kam hyrë pa pikën e pritshmërisë. Kështu që sigurisht jam surprizuar. Jam ndier shumë i vlerësuar, më ka dhënë një farë përgjegjësie edhe në krijimtarinë që unë duhet të bëj tani etutje. Kështu që gjitha kjo ka qenë një emocion edhe një pompim që më ka dhënë me frymëzim. Është festivali një ndoshta nga ato eksperiencat që çdo artist e ka provuar apo jo, të paktën në shumicën e rasteve duket sikur të jep shumë emocione dhe shumë përgjegjësi. Si e përjetove ti si kompeticion? Çdo skenë, edhe konkurim qoftë po edhe thjesht një koncert i jotë që mund ta kesh, të jep shumë emocion kur këndon live. Fakti që është edhe konkurimi, pastaj të rritet edhe ky emocioni. Fakti që nuk kishte publik dhe ti nuk e dije reagimin që mund të kishte publiku kur e ke në sallë, ta jep atë feedbackun. Në këtë rast ti nuk e dije fare se si mund të ishte duke e pritur, prisje që të shifje komentet dhe ishte emocion vetë.
çdo skenë mendoj unë, në momentin që këndohet live është shumë emocion. Si ju duk, e patët të vështirë këtë kompeticion kështu, do më thënë festivali nuk u bësi zakonisht, nuk u bënë skenën e madhe, por u pozicionua në teren e Universitetin e Arteve. Ju duk ndoshta nuk e di një gjë ndryshe si e përjetuat, apo u mësuat me situatën, nuk është se? Ishte ndoshta një nga gjërat më ndryshe. Ishte pozitive dhe negative të veta. Mund të them që mua ishte më pëlqen. Ishte ftohtë, nuk e di si si adolet. Ishte kjo pjesa e ftohtit, nuk ishte aq i padurueshëm sa ç'është bërë, ishte domethënë i durueshëm. Nuk kishte vështirësi. Nuk mund të them që s'kishte vështirësi, po janë vështirësi që ne jemi mësuar, domethënë në të ftohtë në jashtë kemi kënduar edhe herë tjera, kështu që nuk është se ishte hera e parë. Që që keni ditur ta menaxhoni mirë situatën. Shumë polemika përsa i përket edhe vendit të parë. Ka sa ardhi një mendim të vetë në lidhje me këtë pjesë apo ishe shumë dakord edhe se ndoshta sigur u prit pak. Dua të jem shumë i sinqert me këtë pjesë. E kam thënë edhe më përpara, nuk ka asgjë të keqe që u prit, sepse dihej që Angela ishte kishte potencial. Kishte emër më shumë se kushdo aty. Që është një ndikim patjetër, edhe qoftë edhe te publiku. Vinte, do më thonë, vjen nga një histori që ka peshë. Kur mendon, do më thonë, që po vjen Angela për histeri, e këthen kokën. Ndryshe nga që mund të akthesh kokën për një artist të ri, që nuk të bën shumë përshtypje, do të presësh këngën. Kështu që qatë keqe ka që pritej. Kështu që pritej. Që loj që është këngëtare pa diskutushme, ka këndu live, nuk e kupton të askush që ishte live. Do më thonë, pas një gabim, qatë keqe ka që ta fitoj. Edhe kënga ishte. Duhet parë edhe nga kjo aspekt. Jo gjithmonë ti ku di unë, ti sulmojmë. Po, është vërtet. Kanë nevojë mbas edhe ata për vendet e para që zgjedhin, sa do të gabuara mund të jenë, apo me mik, apo ku di unë se çfarë thuhet. Ka nevojë për suport se po na përfaqësojnë gjithë vendin. Është vërtet në fakt, duket sikur do kemi një presion shumë të madh që ndoshta publiku edhe media nuk ja japin qetësinë për të qenë gjithmonë mbështetës, po gjithsesi kanë kritika gjithmonë. Kanë kritika. Kritika ka vend gjithmonë për kritika, po unë mendoj që në një rast tillë është më mirë të jemi suportiv. Më vjen mirë, sidomos kur vjen kjo nga vendi i dytë, që keni qenë një konkurrent shumë të absolutisht me Anxelën, nuk e di, ja kam thënë edhe asaj, më ka ndryshuar mendimin që kisha për të, se s'kam pas një mendim aq pozitiv sa e kam sot. Është talent. Është vërtet në fakt. Për këtë të paktën kam përshtypjen që nuk kundërshtojmë dot asnjë që është një talent. Dhe në fakt për te festivalit, ajo që do donim sigurisht të dinim është edhe pak më shumë për Sardi, nëse ti pranon të na zbulosh ndonjë surprizë, ndonjë projekt. Po, pse jo? Kemi diçka në mendje tani që po punohet? Po punoj edhe po mundojmë të nxitoj çik që mos të lë një kohë, sepse zakonisht projektet e mia marrin pak kohë. Nuk mund t'i bëj brënda muajit. Kështu që po japë që kritëm që ta nxjerrë, është një projekt shumë i bukur. Janë 4. Janë 4. Por më duhet të nxjerrë radhën tani, se këtë do publikosh të parë. Sepse po punoj paralelisht me dy prej tyre dhe dy tjera janë thuaj se gati. Të mbaruar, a kemi një bashkëpunim apo janë të gjitha solo? Po, kemi një bashkëpunim. Me? Në Arnon, s'kam se mos ta them. Okej, do të jetë një gjë që kam përshtypje shumë interesante për publikun, janë balada, janë... Po, ja, mund të them këtë, që do ketë edhe bashkëpunime tjera në të ardhme. Besoj se ky vit do ketë shumë këngë, jo vetëm nga unë, po edhe nga studio ku unë punoj, Undefined Entertainment, Killua, apo Eugeni, Edesa, do më thënë janë talenta që po sjelli me të vërtet muzikë shumë të mirë. E kënë tjerë do pak të presionin e qënërit gjithmon in në treg, ndoshta në moment e jo frimzimi, nuk e dashur dhe të publikosh diçka, kënë parasurat të momentin e artistit që nuk të është dukur momenti i duhur. Jam paka shumë në një moment të tjilë, këshu ishë prandaj nuk po nëzjerë diçka të nëzituar. Të nëzituar, por ama sigurisht që ka qënë e vështirë për një artist të rritja dalë dheri mësot në fakt të tjena atë fazën që mund të të pyesim, sepse e ke kaluar edhe pjesën e fillimit dhe ndoshta kjo vjen edhe si një mesazh për të rinjtë. Ja, është e vështirë që një artist t'ja dalë në Shqipëri me gjitha këto komplekset që kemi, me gjitha vështirësit, ndoshta jo ndihmën e duhur për artin. Unë nuk mendoj se ja kam dalë, por... Okej, akoma ende si dime. Besoj se jam të fillimi fare, uroj që t'jemi... Mirë, kjo vjen nga modestia, e kuptuam? Jo, vërtet, mendoj që mund t'i dilet nuk ka asgjë të vështirë. Jo vetëm për këtu, në më dhënë, gjdo lojëndrë është e mundur. Jo vetëm në arti.
jo vetëm në art, kudo dhe në çdo lloj përmase që ti ndërron. Puna është se sa punon. Kështu që besoj nga kjo varet e gjitha. Në Shqipëri është fatkeqësisht një mentalitet fast food. Kështu që edhe me këtë nuk ka asgjë të keqe, por është ndryshe kur është gjatë gjithë kohës edhe ka një kohë shumë gjatë që nuk po del një këngë komerciale, le të thjetë, nuk ka problem, po një këngë me vërtet shumë e bukur, që të ketë një farë mesazhi, të ketë një farë loje që u diun, kështu besoj se duhet të jetë. A keni mendim ndoshta për këtë komercialitetin që na ka, le të themi, na ka mbizotruar në Shqipëri ditët kohët e fundit, se tash ditët? Kohët e fundit duket sikur është shtuar më shumë në masë, të vënë përpall ndoshta një vështirësie, nuk duke mos dashur të bëhesh pjesë e tij, apo je dakord me? Jo, unë nuk mendoj që janë këngëtarë specifik. Për shumë, unë kam edhe emra, që mund të them, që kanë bërë muzikë të mirë dhe komercë, por që nuk ka asgjë të keqe me këtë. Në momentin që ti i vërteton gjatë karrierës tënde, po flasim për këngëtarë që kanë 10 ose 15 vite në treg. Po kjo nuk është një shembull i mirë për të rinjt. Domethënë vetë të rinjt nuk duhet ta marrin si shembull këtë, duhet krijojnë diçka, sepse po marrin shembull një person që e krijoi atë të veten, prandaj është aty ku. Ndonjëherë nuk duhet të ndjekësh gjithmonë shembullin, gjithsesi cili ka atë merrin mënyrën, po jo të kopjosh, jo të kopjosh ose. Besoj se ky është një gabim që e bëjnë të rinjt. Shpeshherë për shembull edhe në kompeticionet ndryshme që ne kemi te festivalet tona, kur hynë të rinjë, është gjithmonë kjo vëmendje që çka ka sjell. Momentin që e shef që është një produkt ose një material që është sjell nga këngëtarë të tjerë që kanë më shumë emër, nuk i merr shumë peshë. Sepse automatikisht do marrë personin që e ka më... Që ka punuar dhe ka më shumë emër dhe tishet më shumë. Unë uroj që të gjitha planet që keti realizosh në maksimum, edhe si shte dhe vetë duke par nga ana e fillimit, dhe sigurisht nesër pas nesër akoma dhe më shumë sukses. Të falenderoj shumë që ishe më së deshtarë. Sigurisht që uroj që publiku tjetë knashur tashmë, pas kërkesave të fund, pa fundve që patëm, ne ju asëllëm Sardin në studio dhe uroj të keni marrë ato përgjigje që do nit dhe kishim projekte, kështu që kjo është një gjë e mirë, kam përshtypjen. Mishë Next, ne do të largohemi vetëm për pak minuta publicitet për të rikthyer sërish pas pak me Next në Vision Plus. Mos u largoni nga ekranet.